Një ditë të nxehtë të verë të vitit 2002, në këtë apartament i cili ndodhet në Filipine, ndodhi një vrasje. Viktima ishte një biznesmen britanik. Vdekja e tij do të ndryshonte tërësisht jetën e nënës së tij. Vetëm dikush që e ka provuar e di se si ndihesh kur humb një fëmijë. Është sikur një pjesë e shpirtit tënd shkëputet papritur dhe të shtrëngon ngadalë. Stephen is the best man in my life. Kjo është Evelina, vejusha e Stevit. Për Margaritën, maman e Stevit, ajo është përgjegjësja për vdekjen e djalit të saj. Evelin, unë të desha shumë ty dhe fëmijët e tu të donin. Ne vërtet të donin. Por shiko çfarë ndodhi. Unë jam e pafajshme. Evelina ndodhet në një proces gjyqësor në Manila. Ajo deklaron se është e pafajshme, por vjera e saj ka 2 vite që lufton për të bërë të mundur burgimin e saj. Ajo meriton burgim të përjetshëm. Mendoj se kjo do të ishte diçka e drejtë. Unë i kam dhënë gjithçka mundesha kësaj vajze vetëm për ta parë të lumtur, por ajo më mori djalin. Evelin, a e vrave ti Steven? Sigurisht që jo. Ai ishte një bashkëshort perfekt për mua. Ne kemi 2 fëmijë bashkë. Martesa ime me të ishte gjëja më e mirë që më ka ndodhur. Ai kishte një sens të veçantë humori. Ndoshta shakat e tij mund të mos ishin dash të goditura, por mjaftonte një mbusjeshje apo veprim që ai bënte, e ti mund të qeshe bashkë me të. Ai nuk mund të vriste dot as fëmijës. Si mund të vrasësh një person të tillë? Stevie u rrit në Nottingham bashkë me 2 motrat e tij, por gjithçka ndryshoi kur babai i tij ndroi jetë. Stevie ishte vetëm 14 vjeç kur babai i tij vdiq. Ai ishte një djalë i gjallë dhe plot jetë, por gjithçka ndryshoi pas aksidentit fatal të babait. Ai u bë një person më serioz dhe më i përgjegjshëm. Ai kujdesej për mua dhe motrat e tij. Gjithçka u bë më e lehtë për mua, kur unë dhe Alani filluam të dilnim bashkë. Në atë kohë, Alani mori rolin e tij si mashkull i familjes. Mendoj se kjo ishte diçka e mirë sepse Stevie kishte hequr dorë nga shumë gjëra, vetëm që të ishte një djalë i mirë për mua. Ne kishim një marrëdhënie shumë të mirë bashkë. Kjo është diçka pozitive, duke marrë parasysh kohën e vështirë në për të cilën po kalonim. Mbaj mend se në atë kohë unë doja vetëm të dilja e të argëtohesha, por ai nuk ishte i tillë. Ai ka qenë gjithmonë i lënë pas kompjuterëve dhe mendonte se ky ishte profesioni i tij. Ndërkohë që Stevie filloi punën e tij të parë në Nottingham, bashkëshortja e tij e ardhshme Evelina ndodhej në pjesën tjetër të botës. Daram Samar është një ishull i veçuar në Filipine. Në këtë vend mund të shkohet vetëm duke vozitur. Këtu nuk ka ujë të rrjedhshëm, elektricitet, kanalizime apo shkolla. Evelina ka qenë gjithmonë një vajzë me një sjellje të mirë. Shumicën e kohës e kalonte brenda në shtëpi. Gjatë kohës kur babai i saj ishte i sëmur, ajo kujdesej për të dhe ndihmonte në përgatitjen e shkrepseve që më pas i shisnin. Ajo që e vogël ishte shumë e shkathët dhe llafazane. Nëse dikush do ta pyeste se çfarë do të bësh kur të rritesh, përgjigjja e saj ishte: do të bëhem bariste. Në këtë mënyrë mund të martohem me ndonjë amerikan. Stevie ishte vetëm 21 vjeç, kur i ofrua një punë interesante nga një kompani kompjuterash. Kompania i premtoi se do të trafishonte rrogën e tij, nëse ai do të zhvendosej me punë në Hong Kong.
E inkurajova shumë që ai ta pranonte atë punë. E bëra këtë gjë sepse e dija që Stevie ishte një djalë i talentuar, inteligjent dhe isha e sigurt që ai do të arrinte shumë gjëra në jetë. Mendoj se ai ishte një djalë naiv. Ai u rrit duke pasur një lidhje tepër të ngushtë me nënën e tij. Dhe pothuaj se nuk jetoi asnjëherë vetëm. Mund të them se ai nuk mund të dallonte të keqen që mund t'i kanosej. Stevie filloi të interesohej për gjëra të tjera. Ai u bë pjesëtar i klubit Flying, i cili ndodhej në qytetin e Angelit në Filipine, vetëm 2 orë larg Hong Kongut. Ky është një vend ku mblidhen të gjithë njerëzit me pozitë. Në këtë vend, Stevie u gjendi rrethuar nga vajza të bukura. Ai pëlqehej shumë nga femrat. Ishte i zgjuar, trup madh, bjond dhe kishte një sens të mirë humori. Ashtu si Stevie, edhe Evelina vendosi të largohej nga shtëpia, në kërkim të mundësive më të mira, por ajo ishte vetëm 13 vjeç. Ndjeva shumë keq kur ajo filloi punë. Ajo ishte shumë e vogël, por ne ishim në një gjendje të vështirë financiare. Të duhen 2 ditë udhëtim me varke me autobus për të arritur në qytetin e Angelit. Ky është vendi ku shumë vajza ashtu si Evelina vinë për të punuar. Ai gjithashtu njihet edhe si një vend i shturur. Këtu vajzat kanë mundësi për të fituar para, që më pas mund t'u dërgojnë familjeve të tyre. Në të shumtën e rasteve, vajzat gënjejnë në lidhje me moshën, sepse vetëm kështu mund të sigurojnë një vend pune. Vajzat e reja, përfshirë edhe ato 12 vjeçare, paguhen me 1 pound për të kërcyer dhe me 5 pound nëse kryen marrëdhënie seksuale. Vajzat të cilat janë të virgjëra kanë një çmim tjetër. Pronari i lokalit tregohet shumë i vëmendshëm me to. Ai tregohet më i kujdesshëm me ata që paguanin më shumë. Ajo ndihej në siklet me punën që bënte dhe tha se ishte e detyruar të punonte. Shpeshherë ajo përdorte drogë, sepse kjo ishte vetmja mënyrë për të përballur me realitetin. E vetmja mënyrë shpëtimi për këto vajza do të ishte një i dashur i pasur. Evelina ishte vajza me fat. Ëndra e saj për të shpëtuar nga një djalë i pasur u bë realitet. Ai më tha se kishte njohur një vajzë në njëra nga këto klube. Në ato kohë unë nuk kisha shumë informacione për vende të tilla. Nuk e dija çfarë ndodhte në ato vende. Ai dukej sikur ishte i pushtuar nga ajo vajzë. Dashuria e Stevit ishte një dashuri me shikim të parë. Ata filluan të dilnin bashkë dhe si përfundim, ai i pagoi 500 pound pronarit të lokalit. Kështu asaj nuk do t'i duhej të kthehej më në punë. Ajo tha se Stevie ishte një njeri i këndshëm. I pashëm, i ri, e mbi të gjitha i pasur. She said that he had plenty of money. Good morning. Çfarë mendove kur more vesh se ai kishte blerë një vajzë e cila punonte në një klub nate? Isha e zhgënjur. Shumë e zhgënjur. Por ju duhet të jetoni atje për t'i kuptuar arsyet që i çojnë drejt një vendimi të tillë. Disa nga këto vajza unë mund t'i strehoja në shtëpinë time. Jo, me të vërtet mund ta bëja diçka të tillë. Ato ishin shumë të reja dhe të bukura, dhe nuk e meritojnë të bëjnë një punë të tillë. Ishte njësoj si ti kishe shpëtuar jetën asaj vajze. What are you doing, good babe?
Enough. It's enough. Hindi mo maintindihan yung trabaho namin. Trabaho namin. Walang ano. Evelyn Davis ndodhet në një proces gjyqësor në Filipine për vrasjen e bashkëshortit të saj britanik, Stevit. Ajo këmbgulse është e pafajshme. If I'm thinking with him now, all I can Nuk kisha asnjë arsye pse ta vrisja. Ai ishte shumë i mirë. He's so nice. Mund ta kuptoni pse djali im u dashurua me të. Ajo ishte e qetë, e sjellshme, nuk kisha ndonjë arsye për ta refuzuar këtë lidhje. Stevie organizoi një surprizë të veçantë për to. Tani jam e sigurt se ai e organizoi atë darkë në mënyrë që t'i tregonte se si ishte marrëdhënia e tij me ne. Ai i bleu dhe një kostum të bardhë, të kushtueshëm pothuajse 500 pound. Nuk do ta harroj atë ditë. Po ndihesha shumë nervoze dhe e lumtur në të njëjtën kohë. A little bit and yeah, he was very happy. Kjo darkë u mbajt sepse Evelina nuk mund të lexonte betimet e martesës. Ajo nuk ishte shkuar kurrë në shkollë. Nëse dikush do të më pyeste në lidhje me këtë çështje, do t'ju përgjigjesha. Është një histori dashurie e një vajze të thjeshtë e cila vjen nga një vend i varfër dhe në fund martohet me një djalë të pasur në moshë fare të vogël. E megjithse kishte shumë pikpyetje rreth saj, Stevie e kishte marrë vendimin e tij. Unë mendoj se ai ndihej i sigurt në lidhje me këtë marrëdhënie që ata kishin krijuar, sepse ai ishte personi që siguronte të ardhurat. Ndoshta ai mendonte se Evelina nuk do ta praktiste kurrë, sepse atëherë ajo do të humbiste gjithçka. Margaritës dhe Alanit ju bë shumë qefi kur Stevie i ftoi që ta shoqëronin atë në udhëtimin e muajit të mjaltit. Ata shkuan në ishullin tropikal të Porto Galeras. Margarita u shqetësua shumë nga ajo që pa atje. Ai e donte atë vajzë më shumë se çdo gjë tjetër. Ajo dashuri nuk ishte një dashuri reciproke. Alani dhe unë ende kapemi për dorë kur shëtisim, po kur Stevie tentoi të mbante dorën e Evelinës, ajo e shmangu atë. Këto janë disa gjëra të cilave mamat u kushtojnë shumë rëndësi. Stevie më tha se vjera ime e ardhshme nuk dëshironte që ai të martohej me mua. Ai këmbgulte duke i thënë se m'donte dhe se unë do t'i isha mamaja e fëmijëve të tij. Ëndrat e Stevit u kthye në realitet. Ai u bë babai 2 fëmijëve. Në fillim erdhi në jetë vajza e tyre Jessica dhe 2 vite më pas djali, Joshua. Më pas familja u shpërngul nga Hong Kong, në qytetin e Angelit, atje ku Evelina kishte punuar kohë më parë. Por tani ajo i përkiste një bote tjetër. Ata u shpërngulu në një nga lagjet më të shtrenjta të Angelit. Me profesionin e tij si teknik kompjuterash, Stevie paguaj 60.000 pound në vit dhe çdo muaj ai i jepte Evelinës një pak prej 100 poundësh. Për Evelinën asgjë nuk ishte mjaftueshme. Në fakt, shpeshherë i thoja se gruaja e tij ishte bërë shumë dembele, sidomos pas lindjes së fëmijëve. Stevie punsoi një kujdestare për të marrë me fëmijë. Ajo qëndronte shtrirë gjatë gjithë kohës, as fëmijëve të saj nuk u kushtonte vëmendjen e duhur. Ajo nuk bënte pothuajse asgjë. I mbir më thoshte: "Mama, ajo nuk ka pse të punoj. Ajo është princesha ime." Evelina nuk ishte si më parë. Ju rrit mendja. Gjatë kohës mendonte vetëm për para. Filloi të përçmonte familjarët e saj. Me këtë martesë nuk ndryshoi vetëm jeta e Evelinës. Mënyra e jetesës së familjarëve të saj ndryshoi gjithashtu. Stevie u dërgonte atyre shuma të mëdha parash. Ata ble një vark peshkimi si dhe ndërtuan edhe një shtëpi me tulla.
Stevie gjithashtu u paguante biletat e udhëtimit, sa herë që ata vinin për të vizituar Evelinën në shtëpinë e saj të re. Sa herë që prindërit e saj largoheshin, në shtëpi do të mungonte patjetër diçka. Si për shembull jastëk, tenxhere dhe çdo gjë tjetër në të cilën ata mund ta bënin me lehtësi. Filtruesi i ujit i cili gjithashtu humbi. Po, dhe për Evelinën gjithçka ishte në rregull. Përgjigjja e saj ishte mund të blejmë të reja. Margarita dhe Alani konin për vizitë tek shtëpia e Stevit, të paktën një herë në vit, dhe merrnin gjithmonë me vete edhe kameran e tyre. Gjatë këtij udhëtimi, ata vunë re se nusja e tyre po sillen në një mënyrë të çuditshme. Çdo herë që e shikoja ishte duke folur në telefon. Sa herë që ajo mendonte se ndodhej larg e se nuk dëgjohej nga të tjerët, ti mund të dëgjoje të qeshura. Ti the se mund të ishte duke folur me ndonjë të dashur, apo jo? Po e thash diçka të tillë. Kjo gjë mund të kuptohej fare lehtë nga sjellja e saj, por kundrejt nesh të Stevit. Ai qëndronte e ftohtë gjatë gjithë kohës. Alani dhe Margarita nuk ishin të vetmit që mendonin se Evelina mund të kishte lidhje jashtëmartësore. Motra e saj Gina, e cila kujdesej për fëmijët, u përball me Evelinën duke e pyetur për thashethemet që po qarkullonin. Më në fund ajo e pranoi diçka të tillë. Më rrëfeu se martesa e saj me Stevin ishte në krizë. Burri në fjalë ishte një roje i një lokali nate, paga e të cilit ishte 100 pound në vit. E njëjta me pagesën mujore që i shoqi i dhuronte Evelinës. Ai quhej Arnold Doraj. A kishe ti një lidhje jashtëmartësore? Jo, nuk kisha asnjë lidhje me të. Nuk e di pse Stevie mendonte diçka të tillë. Stevie po dyshonte gjithnjëherë më shumë në lidhje me sjelljen e gruas së tij. Në shtëpi filluan të mungonin para. Ai mendonte se Evelina e kishte paguar çerdhen private, në të cilën shkonte vajza e tyre Jessica. Një ditë, ai vendosi që ta dërgonte vetë të bijë në çerdhe. Ishte diçka e sikletshme sepse vajza ishte regjistruar në një çerdhe ku mund të hante drek. Por kujdestarët as nuk e njihnin atë. Gjëja e fundit që ai më tha ishte se këtë herë Evelina i kishte drejqosur punët. I vetmi shpjegimi ishte se ajo mund t'i shpenzonte parat për t'i blerë dhurata të dashurit. E në fakt, i kishte blerë një motor. Edhe Stevie filloi të kalonte kohë larg familjes, bashkë me shokun e tij. Ai filloi të frekuentonte të njëjtat bare e klabe, ku kishte shkuar në kohën kur ishte ende beqar. Nuk besoj se Stevie kishte të dashur. Ai kishte kohë që ishte larguar nga gruaja e tij. Ndoshta ai vizitonte këtë vende për t'u argëtuar. Stevie tha Evelinës se ai ndodhej në një udhëtim pune, por në të vërtetë ai ndodhej tek shtëpia e Majkut, ku ftuan disa vajza dhe e kthyen shtëpinë në një klub të vërtetë. Kjo ishte videoja e fundit që Stevie regjistroi disa javë përpara se të vritej. Ai ende dëshironte ta shpëtonte martesën e tij. Stevie dha Evelinës një ultimatum. Ajo duhet të kthente paratë e humbura, të fillonte një punë ose të studionte. Por asgjë nuk ndryshoi. Kështu që ai e kërcënoi, duke i thënë se do të kërkonte divorcin. Asaj do t'i duhet t'i rikthehej punës së saj të mëparshme në bar, pasi kishte jetuar për një kohë të gjatë si një princesh. Më kujtohet që e paralajmërova që të bënte kujdes. Disa njerëz mund të jenë të rrezikshëm. Por ai më tha diçka që nuk do të harroj kurrë. Ai më tha se nuk mund t'i bënte keq patës që bënte vesë të arta. I thash, duhet të kujtosh fundin e historisë, në fund pata e artë vritet.
E më pas filluam të qeshnim. Margarita dhe Alani nuk do t'i harrojnë kurrë pushimet e fundit që kaluan me Steven dhe familjen e tij. Evelina më lejoi që të përshëndetesha me djalin atë ditë. Ajo e dinte se ne nuk do të takonim më kurrë atë. Ajo mënyrë ndarje ishte ndryshe nga të tjerat. Ajo ishte ndarja e fundit. Ajo ishte atje. Ajo e dinte çka do të ndodhte. Më lejoi t'i buzëqeshja për të fundit herë. Ajo e dinte. Në 18 korrik të vitit 2002, Margarita mori lajmin që asnjë nën nuk do donte ta dëgjonte kurrë. Atë mëngjes, unë dhe Alani ndodheshim këtu në shtëpinë tonë. Alani po kujdesej për kopshtin. Në atë kohë, mora një telefonat nga Majku. E dëgjova lajmin dhe mendoja se po të mos e përsërisja me zë të lartë, atëherë kjo gjë nuk do të ishte e vërtetë. Unë thjesht mendoja. Nuk ka mundësi. Ai nuk mund të ketë vdekur. Atë natë, Stevie dhe Majku kishin qëndruar bashkë në Manila, në shtëpinë e tyre të punës. Majku vuri re se 3 burra u ishin futur në shtëpi. Njëri prej tyre kishte vendosur pistoletën në kokë dhe pyeti: "Kush është?" Tjetri u përgjigj: "Jo." Atëherë ai u drejtua dhomës në të cilën Stevie po flinte. Më pas u dëgjuan katër të shtëna njëra pas tjetrës. Dëgjova një të bërtitur, diçka të tillë si: "Hey, kishte fjalë." E më pas të shtëna. Pastaj dëgjova hapat që vinin nga poshtë. Në këtë moment vrapova drejt dhomës së Stevit. E pash aty të shtrirë. Menjëherë i kontrollova pulsin, por nuk ishte fare. Kështu që shkova menjëherë te komshinët dhe i telefonova policisë. Nuk mendova asgjë, thjesht bërtita me të madhe. Ajo e poshtra e vrau dhe kisha fjalën pikërisht për Evelinën. Nuk kishte asnjë provë që të tregonte lidhjen e Evelinës me këtë krim. Ishte thjesht një dyshim, një lidhje logjike e ngjarjeve. Nuk e besoja dot. E dija që ishte një vajzë arrogante, e pashkolluar e gjithçka tjetër. Por një vrasëse? Sa po mori lajmin për vdekjen e djalit të saj, Stevit, Margarita udhëtoi menjëherë drejt Filipinës. Ajo mendoi se e veja, Evelina, po sillej në një mënyrë të çuditshme gjatë funeralit të djalit të saj. Kur ne u futëm brenda, Evelina ishte ulur në anën e majtë të sallës. Ajo nuk na foli fare, as në momentin kur ju afruam arkivolit të Stevit. A duke e mërzitur? Jo, as pak. Nuk më besoj. Më duke si kur ishte ende në gjumë. Nuk e bëra unë. Në funeral nuk tha asgjë tjetër, por vetëm më pyeti: "A e keni takuar Majkun?" Kështu që ju përgjigja: "Jo, nuk kam takuar asnjëri, por duhet ta takoj." Mendoj se nëse vrasësit do të ishin në sallë dhe Majku do t'i shikonte për disa minuta, ai mund t'i identifikonte ata. Mendoj se ishte interesuar të zbulonte ndonjë gjë në lidhje me Majkun. Aty fillova të dyshoje të bëja lidhjet. Hetimet policore po ecin shumë ngadalë. Teoria e tyre kryesore ishte se në këtë vrasje mund të ishin të përfshirë njerëz të cilët mund të kishin lidhje me punën e tij. E filluam hetimin nga zyra e tyre, e cila ndollej disa blloqe larg vendit të krimit. I pyetëm të gjithë kolegët e tij dhe ata u shprehen se Stevie ishte një punëtor shumë i aftë dhe i mirë.
nuk kishin pasur asnjëherë mos marrëveshje me të. Dhe nuk mendonin se dikush nga kolegët mund t'i bënte keq. Margarita e mori situatën në kontroll. Ajo s'kishte ndërmend të kthehej në Mbretërinë e Bashkuar, pas zbuluar të vërtetën e vrasjes së djalit të saj. Ajo punësoi një detektiv privat, një ish punonjës policie, i cili dëshiron të ruajë anonimatin e tij. Ajo më lutej duke qartë, më thonte: "Të lutem më ndihmo të zbardh çështjen e vdekjes së djalit tim." Investiguesi e ndiqte Evelinën gjatë gjithë kohës, ruante çdo lëvizje të saj. Ai vuri re se ajo vizitohej shpesh nga dy meshkuj. Njëri ishte i dashuri i saj, ndërsa tjetri shoku i të dashurit, edhe ai roje një lokal i natë. Margarita ja tregoi këtë gjë policisë, të cilët më pas thirrën të dyshuarit në polici. Majku mundi të identifikonte 2 nga 3 personat, të cilët u futën në apartamentin e tyre atë natë. I vështrova drejtën e sy. Mund t'i dalloja se ishin sytë e të njëjtit person i cili më vendosi armën në kokë. Ata u arrestuan të dy. Ideja e Margaritës për t'i dhënë dënimin e merituar vrasësve të Stivit, po vendoste në rrezik jetën e saj dhe të Alanit. Ajo u informua për rrezikun që i kanosej. Shokët e të arrestuarve e dinin tashmë identitetin e saj, kështu që ju desh të kthehej në shtëpi. Por Margarita nuk mund të largohej pa marrë me vete diçka të Stivit. Dëshira e saj ishte të merrte Jessicën dhe Joshuan. Pse mendoni se fëmijët duhet largoheshin nga nëna e tyre e të vinin të jetonin me ty? Sepse ajo ishte një gruaje e rrezikshme. Fëmijët nuk kishin asnjë rëndësi për të. Margarita e bindi Evelinën që të paktën të kalonte një fundjavë me nipërit e saj. Disa ditë më vonë, Margarita u nis drejt Anglisë, duke marrë me vete mbesën e saj 3 vjeçare. Ajo nuk mundi t'i merrte dot të 2 fëmijët. Nuk doja ta lija pas Joshuan. Ishte tepër e vështirë për mua të largohesha pa të. Unë gjita në avion bashkë me Jessin. Mendoja se kisha përmbushur disa nga qëllimet e mia, sepse tani kisha Jessicën, pasaportat e fëmijëve, hirin e djalit tim. Si dhe munda të burgosë 2 nga bashkëpunëtorët. Ndihesha e lodhur. Pika tjetër në listën e Margaritës ishte nipi i saj. Joshua po qëndronte me prindrit e Evelinës. Margarita e dërgoi hetuesin në ishull dhe e pagoi 200 pound për t'ia sjellë të nipin në Britani. Fillova të qaja për nipin. Ai po largohej dhe unë nuk mund të bëja asgjë për të ndaluar. Unë nuk kisha para për të bërë të mundur shkollimin e tij. Mendoj se do të ishte më mirë për të nëse ai do të jetonte me gjyshin tjetër Margaritën. Ajo është e pasur dhe mund t'i sigurojë djalit një shkollim të mirë. 2 muaj pas largimit të saj nga Filipina, Margarita mundi të bashkohej me nipin e saj në aeroportin e Hitros. Djali ishte veshur në një mënyrë të tmerrshme. Pantallonat i rinin të shkurtra sepse nuk ishin masa e tij. Por ndihesha shumë mirë sepse më në fund kisha djalin e Stivit në krahët e mia. Evelina ka 2 vite që nuk i ka takuar fëmijët e saj. Ata po jetojnë me Margaritën dhe Alanin. Hungry Harris! Are you my princess? Yeah. You are, aren't you? I hug my daughter and give her love. Shpresoj që një ditë mund t'i takoj sërish fëmijët e mi. We're gonna say it again, the laugh of my kids. Ajo e di se unë i dua shumë ata. Ajo nuk mund t'i largoj për gjithmonë nga unë. Edhe pse Margarita ndodhej në anën tjetër të botës, ajo ishte e vendosur për të vërtetuar fajësinë e nusës së saj. Gjatë këtyre 2 viteve, ajo ka punuar çdo ditë, madje edhe natën, për të siguruar prova. Kjo ishte një punë jo vetëm e lodhshme, por edhe e kushtueshme. Ajo paguante madje edhe lekët e karburantit që policët shpenzonin për të marrë në pyetje dëshmitarët. Ajo harxhoi në total 55.000 pound.
Margarita dëshironte që drejtësia të vijej në vend. Ishte e inatosur. I kujtohej edhe vdekja e burrit të saj, i cili u shtyp nga një person gjak ftohtë. Prandaj sillej në këtë mënyrë. Ishin të afërmit e Evelinës ata të cilët e ndihmuan Margaritën të merrte provat që po kërkonte prej kohësh. Në atë vend të shkret, Margarita dhe Alani kishin krijuar miq dhe i kishin ruajtur lidhjet nëpërmjet telefonit. I premtova se do të bëja gjithçka për ta ndihmuar. Ajo më falenderoi. I thash që e kuptoja, sepse unë jam vetë nëna. Familja e Evelinës ishte vetmja që mund ta zbarte ngjarjen e asaj nate, dhe ky burr kishte provat kryesore. Ky është Robin Butis, burri i motrës së Evelinës, kunati i saj. Ai është sjellë në një mënyrë të dyshimtë që prej natës së vrasjes. Kur policia shkoi për ta marrë në pyetje, ai u largua për të fshehur. Halla e Evelinës e dinte ku fshihej ai, dhe Margarita ja mbushi mendjen që të tregonte vendodhjen e tij. Më në fund Robin i rrëfeu se ai ishte personi i tretë që kishte marrë pjesë në vrasje. Më në fund, e vërteta po zbulohej. Ishte ora 11 kur Evelina erdhi dhe më kërkoi që të shkoja me ta. Unë nuk e dija as për ku ishin nisur. Hipa në makinë dhe u drejtuam drejt qendrës së qytetit. Robin i tregoi policisë se i dashuri i Evelinës, shoku i tij dhe ai vet, u ngjitën në apartamentin ku ndodhej Majku së bashku me Steven. Të tre burrat u ngjitën lart. Por ishte i dashuri i Evelinës ai që qelloi Steven. Evelina qëndroi të bënte roje në makinë. Ajo i kishte treguar të gjithëve se Stevie ishte një milioner dhe se do të bëhej trashëgimtarja e tij nëse ai vdiste. Rrëfimi i Robinit bëri të mundur që i dashuri i Evelinës dhe shoku i tij të fajsoheshin për vrasje. Të dy ata morën dënim të përjetshëm. Robini u lirua me kusht që të siguronte prova. Në shkurt të vitit 2004, Evelina u arrestua dhe u deklarua fajtore, edhe pse nuk ishte ajo e cila shkrepi armën. Gjykatësi është ai që do të vendosë nëse Evelina e planifikoi bashkë me të dashurin e saj këtë vrasje. Evelina mohon gjithçka, por ka një provë të fortë kundër saj. Vrasësi kishte çelsin për të futur në apartament. Natën e vrasjes, Evelina këmbgul se ka qenë në shtëpi duke fjetur, por komshinët tregojnë se e kanë parë të kthehej në shtëpi në orët e para të mëngjesit. Janë 14 dëshmitarë dhe asnjëri prej tyre nuk e mbështet teorinë e Evelinës. Të gjithë flasin kundër saj. Yes, Your Honor. No corroborating witness? None, Your Honor. Të burgosurit po vuajnë dënimin e tyre në burgun e qytetit të Makatit, dhe Evelina ndodhet atje prej 7 muajsh. I vetmi vizitor që ajo ka pasur është babai i saj. Pjesa tjetër e familjes i ka kthyer kurrizin, por jo vetëm kaq, ata siguruan prova që të tregonin se ajo dhe i dashuri i saj e vran Steven për të marrë paratë e tij. Brenda 6 javëve gjykatësi do t'i japë vendimin e tij. Vrasjet në Filipine dënohen me burgim të përjetshëm ose me varje. Nanghinayang ako sa kanya. It's such a shame what has happened. Ky veprim është i turpshëm. Shkatroi jetën e saj duke menduar se do t'ja hidhte paq. Nuk dua të harxoj kohën time duke u rryer atë. Bëri atë çka bëri dhe tani duhet t'i vuaj pasojat. Ajo që më vret më shumë është humbja e shokut tim. Wow! Look at that one. I love you, Daddy Steve. Right to the clouds and through the clouds and through the clouds. Magic words? Please.
It's your favorite, sweetie. And Joshua's going to grow up to be a big dinosaur. Erdha në shtëpi me Jessicën dhe I tha shikoj atë yllin atje. Shiko sa I bukur është. Ajo më tha, ai është babai im. Qëllimi I Margaritës pothuajse po plotësohet. Gjykata shumë shpejt do të shpall vendimin e saj. Dhe Margarita është e vendosur që të jetë e pranishme kur kjo gjë të ndodhë. Ka qenë një udhëtim I gjatë, kanë kaluar 2 vite të vështira. Tani shpresoj që gjithçka të mbyllet siç duhet. Kështu mund t'i përkushtohem tërësisht fëmijëve dhe t'i plotësoj gjithçka ashtu si Stivi vetë do të bënte. Got butterflies. Have you? Sot do të jetë një ditë e madhe. If we get the right verdict. Heqja e një peshë që na rëndonte çdo ditë mbi shpatulla. Evelina do ta marrë vesh fatin që e pret. Nëse do të lirohet apo nëse do të shpallet fajtore për vrasjen e burrit të saj. Mamaja e Stivit, Margarita dhe partneri I saj, Alan, e kanë pritur këtë moment për më shumë se 2 vjet. Pas një familjar apo shok për ta mbështetur, I vetmi person I cili e përka Evelinën është avokati I saj. Puro panalo na lang. Ayoko nang umabot dun sa taas na. All rise. The court is now in session. Silence brain joint. Criminal case number 022292, People of the Philippines versus Evelyn Davis, et al. Decision dispositive portion. Wherefore, this court hereby finds Evelyn Bohol E. Talawagan, also known as Evelyn Bohol Davis, and Dianita Bohol Davis, guilty beyond reasonable doubt of murder qualified by treachery without any mitigating or aggravating circumstances, and sentences her to suffer the penalty of reclusion perpetua. Evelyn has been spared the death penalty. Evelina nuk u dënua me vdekje, por me burgim të përjetshëm. 40 vite burgim pa të drejtë apelimi. With no possibility of an early release. All right. Any more case? The court Were you satisfied that she was just given a reclusion perpetua? I don't get any Po jam e kënaqur me vendimin e marrë. And no matter what happens, it would never bring my son back. Por kjo nuk mund të rikthej në jetë djalin tim. Go to prison. None at all. Margarita ka edhe diçka të fundit përpara se të largohet. Ajo do të flasë edhe një herë të fundit me Evelinën dhe më pas të largohet. Ngrihu Evelin. Ngrihu e më fol. Hiqi ato syze e fol me mua. Look at me. Vajza jote qanë për ty. Djali qanë gjithashtu. Ata duan nënën e tyre. Po ti nuk I do fëmijët.
I dua. Ti e din që i dua. Jam shumë e lumtur me dënimin tënd. Nuk e di se çfarë i ndodhi Stevit atë natë. Isha e tmerruar me gjithçka që ndodhi dhe vetëm qaja. Nuk kuptoja dot asgjë. Po për të dashurin tënd, ç'më thua? Unë nuk kam asnjë marrëdhënie me të. Even if I die now, I have a perfect life. I have beautiful Jessica and a beautiful Joshua in my life. Kam nevojë për fëmijët e mi, për dashurinë e tyre. Stephen is the best man in my life. It is mine. Stupid girl, you're a stupid girl. I haven't done anything wrong. He loves you. Unë të desha shumë. Stevie gjithashtu. Fëmijët e tu dhe shiko çfarë ndodhi. Evelina vazhdon të mohoj gjithçka. Margarita shpresonte se ajo do ta pranonte fajin, por vetëm sa u zgënjye më shumë. Ti mund ta dallosh në sytë e mi nëse po gënjej. Do të doja shumë që e gjitha kjo të ishte një gënjeshtër, Evelyn. Do të doja shumë që ti të kujdesesh për fëmijët. Do të tregoj disa vizatime. Kjo është mami e cila po qan. Kjo është shtëpia ku ka jetuar me Stevin. Kjo këtu është Jessica, mami dhe nana. Ajo është shumë e bukur. E di çfarë? Unë nuk jam as e mërzitur me ty. Vetëm se më vjen vërtet keq që gjërat shkuan kështu. Ne kemi kaluar ditë të bukura bashkë si familje. Faleminderit që ndodhesh këtu. Kjo këtu është familja jote. Do të dërgoj foto të fëmijëve teksa rriten. Ata do ta dinë se kishin një mama shumë të bukur. Ata do të jenë gjithmonë fëmijët e tu. Kujdesu për fëmijët e mi. Sigurisht. Unë do të jem gjithmonë pranë tyre. Tani po largohem dhe mos e merr mundimin të ngrihesh e të më përshëndesësh. No? Okay. I'm going. No? Okay. You got your wish. Tu plotësua dëshira që kishe për të folur me të ballë për ballë. Një torturë apo jo? That's what you wanted all along. That's what you got. I've been. E dashur Evelyn, ti u dënove nga gjykata për vrasjen e bashkëshortit tënd Stevit në bashkëpunim me Arnoldin, të dashurin tënd. Asgjë nga ato që mund të thuash nuk mund të më bëjnë të besoj se ti je e pafajshme. Po largohem nga ty dhe nga ky vend pasi mora drejtësinë që meritoja. Ti do të kalosh 40 vite të jetës tënde në këtë vend. Kur të dalësh që këtij do të jesh një grua e moshuar që shpërdoroi vetë jetën. Ti kishe çdo gjë. Stevie të deshi shumë, ti ishe princesha e tij. Ti je një grua e cila nuk diti të vlerësoj familjen e saj. Nuk e vlerësove dashurinë që ne të ofruam.
Ti më more djalin, ndërsa tani un kam fëmijët e tu. Ndoshta një ditë vajza jote do të pyesi pse nëna e saj u tregua kaq e keq sa të vriste babain e tyre. Jam e sigur se do të kaloj momente të paharruara me niprit e mi dhe nuk do të mendoj më kurrë për ty. Unë nuk do mundem të të fal. Tashmë nuk kemi asnjë lidhje bashk. Mëshira mund të ekzistojë ende dhe unë jam sërish në kërkim të saj, por këtë herë mund të mos më vijë në ndihmë.